ne do të diskutojmë për industrinë e riciklimit. Edhe pse janë investuar miliona euro në këtë sektor, asnjëherë nuk ka arritur të punojë me të gjitha kapacitetet, të punojë me 100% të kapaciteteve. Në Shqipëri mbetet sfidë në fakt ndarja e mbetjeve në burim. Pra, është një sfidë menaxhimi i integruar i mbetjeve edhe për qeverinë shqiptare në kuadër të integrimit në Bashkimin Evropian. Megjithatë, menaxhimi i integruar i mbetjeve është i lidhur drejt për drejt edhe me procesin e punës së ricikluesve, të cilët në mungesë së lëndës së parë në vend detyrohen ta importojnë atë. Por për problematikat e sektorit, dhe cilat do janë kërkesat specifike që ato kanë për qeverinë, teksa pritet të miratohet paketa fiskale që shoqëron buxhetin e vitit 2023. Do të diskutojmë me kryetarin e shoqatës së ricikluesve, zotin Bertyl Baltëza. Shumë kënaqësi t'u kemi në studio, mirëseerdhë zotin Baltëza. Mirëseerdhë. Kënaqësi e ime. Si po mbyllet ky vit për sektorin që u përfaqësoni? Shiko, ne kemi disa vite që jemi në gjendje jashtëzakonisht keqe. Ricikluesit shqiptar me mund të themi një 13 nërmarri janë të mbyllura. Falimentuara, sepse u bë një gabim, u bë një gabim parimor. Në 13-ën, qeveria mori një vendim që të mos lejoj importin e mbetjeve urbane. Po. Pra, nuk ishte problemi për mbetjet urbane, ishte problemi për lëndën dytësore për të mbushur industrinë e riciklimit. Kjo bëri një punë, imagjinoni një gjë, se kur shtetit naloj importin e sandaleve, apo këpucve, sa do rritet çmimi i këpucve në Shqipëri. Dhe kjo ndodhi me ne. Duke u rritur shumë niveli i kostove të mbledhjes, kur bashkit nuk zbatojnë ligjin, që nga 95-a ekziston ligji i ndarjes në burim të mbetjeve urbane. Pra, presupozohet që ligji jonë është, si thuash, më i buti, sepse është vendosur që të ndahen mbetjet në dy pjesë, të thatat dhe të njomat. Pra, vetëm kaq. Po. Dhe të njomat të shkojnë, të gazifikohen dhe të prodhojnë energji elektrike, edhe mbetje ple organik për bujqësin, nërsa mbetjet e thatat të ndahen letra, plastika, xhami, metale, gjitha me radhë dhe të riciklohen. Ju e dini mirë tashi që Europa ka lançuar ekonominë cirkulare. Edhe ekonomia cirkulare është riciklimi. Pra, rivlerësimi i të gjithë këtyre të mirave materiale që ne i hedhim. Kjo bëri, për shembull, mund t'ju them që ishin tre fabrika letre, dy kanë falimentuar. Ndoshta tashmë me daljen jashtë funksionit, jashtë përdorimit të qeseve një përdorimshe dhe rikthimit tek paketimi prej letre, është një mundësi ndoshta për këto? Shikoni, këto janë buskuqe. Thjesht buskuqe, pse? Se ti po të mbledhësh mbetje, ti ndash në të thata dhe të njoma, dhe në këto të thata të mbledhësh qese, si do që t'jen, tolla, trasha, ti plastikën do t'a riciklosh. Pra nuk varet shumë riciklimi plastikës, janë qeset e holla po të trasha. E vetëmja e keqe është kjo që këto qeset holla i merrera. Po pse i merrera? Më falni, pse i merrera? Sepse koshat tonë janë të hapur. Koshat tonë i hedhin. Në koshat tonë nuk janë me kapak që të ketë një, si që është në gjithë botën, me një dritare që fut mbetjet edhe ikën. Dhe problemi ekziston tek kapaciteti përpunues apo tek lënda e parë, mungesa e saj? Po ju them që fabrika jonë e riciklimit të letrës është logoritur kur kemi bërë në 2000-shin fabrikën e letrës në Durrës, të riciklimit të letrës, kemi punuar me një grup të Bergjit dhe është logoritur që fabrika të riciklojë të paktën 75%-80% të letrave në Shqipëri. Kërkesës në vend. Ne sot nuk mbledhem, nuk punojmë dot maksimumi 10 ditë në muaj. Një fabrikë që ka kapacitet 2000 tonë në muaj, prodhon 500, 600, 700 është ajo që arrin më të madhe. Sepse pjesa tjetër higje digje ku qohet në për këto... E dyta, ka dhe një fatkeqësi tjetër që pjesa më e madhe eksportohet. Se si unë nuk du të hyrë në këtë punë, po... Eksportohet lëndë e parë. Letër, plastikë,
Ato që ne mbledhim në vend eksportohen? Një pjesë po. Një pjesë eksportohet. Dhe nuk kam shumë interes që ato të qëndrojnë këtu, sepse kapaciteti është me sa thonë. Ju thash, nuk desha të hyrë në këtë fushë, sepse është një fushë mjaft delikate. Kur në Europë ishte 60 euro toni letrës, imagjinoni të shoni letër nga Shqipëria, kur kosto e transportit është 100 euro toni. Prandaj po pyes. Përse qohet? Tash i përgjigjen jepeni ju gazetarët ju. Unë i di të gjitha, po deri këtu mund të flas. Ka ca gjëra që ne si popull, si qeveri, si shtet, ne duhet t'i planifikojmë, t'i rregullojmë që të mbeten këto para në Shqipëri, se është gjynaf. Do me thënë, janë me mira euro që ikin kot. Po ju them një gjë shumë interesante. Në 90-ën në Shqipëri ishin 4 fabrika letre. Një në Tiranë, një në Kavajë, një në Lezhë edhe një në Laçë. 4 fabrika. Dhe këto 4 fabrika u mbyllën edhe u shitën për skrap. Në 2000 ishin sollëm ne një fabrikë. Më falni, e dini sa është transporti vetëm skrapit edhe pjesëve tona? Transporti deri në fabrikë? 100.000 euro. Vetëm transporti makinerive. Imaginoni që unë nuk flasë se janë tonat. Janë të shqiptarve, janë... Se me këto para do ishe bëj një gjë tjetër, do ishe bëj një gjë më e bukur. Ky është problemi në Shqipëri. Ne nuk kemi një... Nuk kemi një plan se si do ta zhvillojmë këtë ekonomi. Në 13, në 15, në 16 ne bëm greva, dolën gjithë riciklusit në rrugë, qeveria Rama vendosi ta ndrojë ligjin, të na lejojë ne riciklusëve të importojmë. Sepse ne çojmë në Kosovë për shembull, pse mos marrim nga Kosova? Vendimi shkaktoi protestën më të madhe në fakt që është realizuar ndonjëherë në nivel të qytetarëve. Një protestë, domethënë që për mua ishte thjesht teorike, se s'kishte vlerë fare. Por u hof... Nuk ishte rrezik aso kohë për armët kimike? Për mbetje... Më falni... Për mbetje të rrezikshme që mund të vinë në Shqipëri? Në qofë se do qeveria e ndalon ti me ligjë mbetje futin e lëndëve... Kanë ardhë. Efektivisht, au gjenë në vronë. Mbetje të dëmshme. Më falni, ligji nuk është ai që rregullon, është disiplina, është qeverisja. Ajo rregullon punën, ajo lejon apo nuk lejon. Pra problemin s'po e kuptojmë. Pra, unë po ju them edhe një gjë që ta dinë gjithë. Lëvizja e mbetjeve urbane, lëndëve dytësore, është aq e kontrolluar në Europë sa ju nuk e shkon mendja. Ka një protokoll të jashtëzakonshëm. Nuk mund të eksportojë çdo njeri. Ato kanë njerëz, kanë ndërmarrje të caktuara dhe rregullat caktuara për eksportin. Zoti Balza, ne kemi parë që tashmë nuk po i lejojnë më, të paktën në Bashkinë e Tiranës, që qytetarët të cilët kanë siguruar jetesën prej vitesh, duke mbledhur apo duke seleksionuar qoftë mbetje plastike apo të tjera që ndoshta më pas mund t'i depozitonin pranë jush, çohen në landfile. Kjo e ka ulur apo e ka rritur sasinë e atyre të gjithave që mund të riciklohen, mund të ripërdoren, pra mbetjeve. Shiko. Tashi mblidhet një çik më shumë në Tiranë, po nuk duhet harrojmë një gjë. Fatkeqësia nuk është mbledhja vetëm. Fatkeqësia është që në atë kuti kartoni letre hidhen mbetjet e këqija të shtëpisë. Mbeturinat e gjellës, ku pa pastërti të hidhen gjitha. Pra, ne si riciklues na duhet të shpenzojmë energji 2 fish, 3 fish për ta pastruar këtë letër. Në vend që ta kalojmë një herë në rrethin e pastrimit, ne do jemi detyruar ta kalojmë 2 herë, 3 herë. Ka pasur nisma pilot në Bashkinë e Tiranës, në fakt në Bashkinë e Tiranës në disa zona ne ende shohim më shumë se sa një kohë. Shohim 4 që qytetarët do të mund t'i ndajnë. Megjithatë duket se nuk ka funksionuar. Një tjetër projekt pilot ishte në Bashkinë e Lezhës, edhe aty nuk dha efektet e pritshme. S'është vërtet. Në Bashkinë e Lezhës dha kemi marr pjesë. Ka një përmirësim të situatës. Jo sot. Kur u bë projekti në Bashkinë e Lezhës, bile ne ricikluset. Aq mbeti, pra ishte vetëm një test. Ne kemi investuar përkundërazi u prish. Pse? Shikoni,
duhen parë këto gjëra hapur fare. Këto dua t'ju pyesim. Ja, po ja u themon. Në thelb, çfarë e bën funksional? Pra, ndërmerret një nismë, por si mund t'i bësh qytetarët që të reagojnë? Më falni, keni dëgjuar në një bashki që dënohet që nuk zbaton ligjin? Një. Jo. Që nuk e zbaton këtë ligj. Keni parë një ndërmarrje që pastrojnë qytetin, atyre duhet jepet urdhër. Do ta bësh kështu, për këtë paguhesh. Efektivisht ne bëm në Lezhë, e dha një pjesë, e dha në ambasadat e huaja, një pjesë të investimit e bëm ne, edhe erdhi fundi, nuk e qëmë deri në fund. Pse dështojnë në Lezhë? Apo arsyet prapë? Shiko, janë, e di si është si punë e dasmave. Bëhet një dasmë, rrinë tre ditë, bëjmë qef, pastaj erohet. Pastaj, ato që, shiko, ka ca interesa që i prishin punët, për shembull, ai që pastron qytetin, kur i qonë kamionat në landfill, ai paguhet me atë që qonë, sa qonë, sa kamiona. Kështu që ai spyt më, ai merë edhe letrat, i merë gjithë. Dhe nuk ka interes t'i ndaj? S'ka interes. Mos duhet filluar tek qytetari gjithçka? Mund të ketë një incentiv të vogël? Ju lutem, ju lutem, ju gazetarët të bëni një gabim. E di, e merë një me... Si pse qytetari? Më falë, pse qytetari? Nga bashkia, nga shteti, nga ligji. Po pra, shteti të ofroj një incentiv që ta ndajnë burim vetë qytetari. O, zotë një, keni dy kosha ju që ti veni? Keni dëgjuar në njëherë që duhet fut një fatat këtu, të njomat këtu? Kur? Unë po ju them një gjë. Ne na morën para 7-8 vjetësh, na quen në gjithë Europën për të parë si menaxhohen mbetjet. E dini, na ka bërë shumë përshtypje disa fakte që janë me gjithmend interesante. Pyetëm në Zvicër. Si keni arritë kaq pastër? Fare kollaj, tha. Ne vinim në gjithë ditën në sipër kësaj vend grumbullimit të vendeve, kamera. Po, ne vinim tha kamerën. Dhe në darkë, në orën 8 pa çerek deri në 8, ne jepim regjistrimet e kamerave çfarë bëheshe. Dhe dënimi me gjobi qytetarëve që nuk zbatonin ligjin bëheshe në televizor. Dhe kjo u bë një shkollë. Me të ndoshta ka dhe mënyrat të tjera, si që është aplikuar për shishet e qelqit, ato plastiket, nëse ka një subvencion, një incentiv financiare, jemi të prirur ne që këtë të shfrytëzojmë si mundësi. Jo, ju jeni të ri. Në kohën e socializmit, kishte dyqane, i mbajmë mend ato shishet e qelqit. Të gjithë populli i qonte kartonat ke kartoni, shishet ke shishet, plastikën ke plastika. Pra njerëzit e bëjnë, por... Po e bëjnë njerëzit, pse nuk e bëjnë njerëzit? Këtu problemi është një qik ma... Mi thellë, por s'na i thatë. Unë kam një shpresë që me hyrin në Europë, ose me tentativat për të mbyllur kapitujt Europian, ne do jemi detyru të zbatojmë ju e lezuat kohën e fundit që sigurisht. Është lançuar i vetmi vend në botë që nuk lejon importin. Të gjithë bota na lën eksportin, ne nuk lejon importin. Do më thënë, është si kohën e Enverozës që ne jemi shteti parë, flamurit gjithve. Problemi është i thjesht, fare thjesht. Ne si shtet duhet bëjmë maksimumin e çfrytëzimit të ekonomisë tonë. Edhe kjo është një ekonomi që e kemi në derë. Ne e kemi mbetjet në derë. Është aty. Mja thonë të mbyllet ciklit, është këmë të kajo që u thoni ekonomia qërkulluese. Sa veta punëson sektori aktualisht dhe sa për logaritet qërkullimi vjetor? Jemi në fund të minutajit. Pra përstisht. Do më thënë, normalisht ka qenë diku ke 100 milion euro në vit, ke 100 milion euro në vit, tash është më pak. Sepse ju thashë, shumë ndërmarrje janë mbyllur, që kur mbeti kjo u ndalu importi, pse? Sepse ka shumë gjëra që, për shembull, ne duam të prodhojmë letër të cilësisë parë, po letër të cilësisë parë do mbeturin letër krafti, letër të pastër. Këte e mernim në Kosovë, e mernim në Greqi, e mernim në Maltëzi, do më thënë, plotësonim nevoja tona me këtë... Janë mundësit për të ndryshuar sa afërmi? Në qofë se duan njerëzit gjitha i bëjnë. Pra, ju keni... Asnjë gjë nuk mungon. Në vijnë të negociatave, të diskutimeve, të kërkesave me qeverin, apo jo? Pra, keni marrë një premtim të tillë? Për momentin ka vetëm fjalë. Janë bërë një 2-3
projekte, për shembull në Sarandë është një projekt që ndam, edhe ne e marrim letrën e Sarandës, po edhe atje e njëjta gjë ndodh. E kuptoni, e bëjnë pis, pastaj na e bin ne. Qartë. Ky është problemi. S'është pak cilësi. Pra ligji duhet zbatuar që nga fillimi. Faleminderit që u kishim në studio, zoti Bajza. Faleminderit. Shumë faleminderit.